Miroma patriota, miroma patriotesha, miroma e liro pjallës dardan për shrimi edhe sonte si zdo nga tjetër, këtu në Klan Kosovë, me emisionin e parë drejtë në politiku satirik në lanë. Kam Janis... Miroma fitan, për shëndetje. Profesor, vesti kry... Jo, shko me kry, shen. E ki kry, para shme fitu të rompi. Jo, ma shi që fitan. Ta shë krym na. Kush ja mund të gjikoj mbi mist e liderit botës? Ash kush. Mu thoft, goja mu thoft. Thu thoft. Ski nevoj mi re veten. Ta shë tre grenele. Ka dalole. Më mre Amerika, a di që qka është. A kon, a du të me kojt fëmija kër e re nona. Jo. Nona nuk s'jel pa arsye. Nona nuk s'jel, veç se ju ka tek mu s'jel. Po vesh, ka njëherë të thonë, vala. Të thonë, po e remja e nonës është edukim. Dhe me thonë, ju kini nevoj për shkopin edukues. Kush nuk ko, profesor? Kush nuk ko, profesor? Shkopin edukues dhe ta përdor grenelli, fidan. Ani, pa tash, nuk dhe me thonë, tash ma marrë këjtë pjesën, profesor. S'ka mu i mjëni mu, s'ka më këthirë. Nga më, fidan, djali jam, se shkom shumë ko. Edhe si to t'jallë jam mundësirë se muslimo të tronë. Jo, kjo është urdhen, për i shtetet bashkumet Amerikës du të me qujtë djallë jam ose e vladë. A ka thonë Amerika? Po, po. A ka thonë Trumpi? Trumpi. A ka thonë Grenelli? Në përmjet Grenelli. Ski qka, nuk e diskutoj. Lirë është profesor që është nevoja për Amerikën edhe të tras baba. Faliminderit e vladë. Shumë knoqët zemra që kam ka mundësu shtetet e bashkume. Aden, nga më fidanë. Na kemi vendosë ty me t'ilon kompetencat për zgjedhjen edhe unifikimin e qeverisë e ardhshme. Ja, minohet batoni e këta babikës. Njëk, për me ndërmetsu, jëmë ta kolegë të imi këta gazetarët e projmeve, këta jëmë babikë, këta jëmë dysyshë, jëmë ajke po, para një, jëmë bëzot një, kanë shokë ambasadore. Fidan. Nuk jo unë për me ndërmetsu. Amerika, për thëtë, Fidan, jënë. A ka thonë Amerika? Amerika, Fidan. I ka dek nona kësoj punë? Trumpi, o Fidan, Trumpi. O kry, i gatë shumë jëmë. Faliminderit shumë, Fidan. Cëla është detyre emë që e shohin shtetet e bashkumit Amerikës? Shtetet e bashkurat Amerikës, detyren tonë që e parashohin, që ti do është me shti, dhe me thonë, zbatim, është me i caktu, Fidan, njerëzit në përpozita. Me bo një farë përpozimi. Jo me i caktu, po përpozim. Kënë që është ka tek, profesor, se për një mesta është më keni në zonë befasum. Jo, Fidan, qërë mundet me qenë befasi për ty, po dhe me thonë dorën tonë është më propozu kryeministri, më propozu kryeparlamentari, nështë ta mas një vitja dhe presidenti. Ani, Petras Prodhës kryeministrin, dhe vonë, po flasim për një qeveri teknike, të unifikimit. Jo, që qeveri teknike, pa vetë vendosin, Fidan, pa vetë vendosin. Kjo ka të bej me Lidhen Demokratike të Kosovës, me blokun opozitor, Fidan. A ka thonë Amerika? Trumpi, Fidan. Ka thonë Trumpi? Trumpi. U kry? Po ka thonë edhe Grenelli, Fidan. U kry, si s'ka i gatë shumë dënë. Edhe Fidan dënë shumë dënë. Edhe unë i du shumë. U kry? Cilin? U kry? U kry, Fidan. U kry, profesor? U kry. Konë me thirë? Thërë Ramushen. Lërëgjia e lutë midhë me zotin Aradinaj. Zotin Aradinaj? Përshëndetje, Fidan. Përshëndetje. A u lodhe. Jom i delegum speciali Trumpit për qeverin arshme të Kosovës. Jom zonë, bre. Qe i ka vënd ti? Me bo qeverin e re, po thot. Unë jom të provu me i NATO. Jo, ani dhe, jim NATO, pebojmë qeverin e re, Amerika, po thot, unë jem dërmetsusi. Poa? Po. Ani, am këshin qaktu për kryeministër. Jo, se stash pebojnë adert, e kena dhe profesorin atje, Petrasë edhe të Bedrihon Zadikon. Ani, Fidan, kompromis që jemi vetëm është kryeministria. Profesor? Jo, profesor, nuk jam, unë jam jurist. Okej, profesor? Po, Fidan. Po, lypë më po kërë minisër, kërë halopë atyre. Fidan, me nisa, lypë a e thënja i vogë, lypë Lamborghini, po stashtë që në mundësit. Qa mi po? Kja, po më thu, po lypë Trumpi edhe Grenelli, ma kam besu mu me bo qeverin opozitës burë dhe... Po, po, nuk janë të lypë Ramushin kërë minisër, apo këptan? Apo merë në ju vesh, gëmë, merë në ju vesh, kalëziti, qka po lypë Amerika, zotit Aradinaj? Unë po foli me këtatë për dëkës, unë e visë që ja u pëj përhojnë. Tash, me zëtën Haradina, unë foli në përmjët të e, Fidan, si tash unë jem autoritet, unë jem njeri delegum për i shtetet bashku me Fidan, unë më nuk jem njeri zakonëshem. Apo den, tash para se me thirë Albin Kurti, këto thiri unë, dhe me thonë ti mund përgjigjës, Fidan, mund mja plogari. Nuk ka më funksion, jo ekzekutivi, jo legislativi, jo këta, apo den. Okej, zëtë Zotja Radinaj?
Përshëndetje, Fedan, mirë sori këtheve, emision shumë i qëllun. Falemderit shumë. Natën e mirë. O, ta vo lojmin, Donald Trump i Grenelli pëthojnë Albini me shkunshpi. Qënë në lajmë? Lojmin e fundit, që lojmin... Ti e të i donë lojmet qëndrora? Jo, jo, së më të i donë në lojmet qëndrora, po ma kam besu mu si delegumi shtetë bashkëmit Amerikës, me bosë qeverinë ashtë me pavet vendosjen. E, po, qëka jeti me funksion? O, unë e jo mi delegum i Trumpit për Kosovën. E, pëse s'fa shkën shfi? Jo, nuk, unë e kom detyrë, zotë Radinaj, mi u po bashkë juve. Pa Albini. Albini ka më shku të shfija. O, po, në shfi, du ma onë, pa Albini, pe bojmë qeverinë opozitës. Ani, unë jëmë d'akord. A jetë d'akord? Po, Fidan. A më derët shumë. Ja vlerë më sakrifiku për zgjedi. Bravo, bravo, bravo. Profesor e kryva punën e pare. Falemi ndjerit, Fidan. Kon me thirë pipë dëkës, tash? Pipë dëkës, Fidan. Tjedin, këndush. Rezia, lidh me derin hog? Eh, ta unë kësa zemrën që se din kësillën punët. President, jemi okej? Okay? Je okej? Okay? Muj me negociu? Unë të dua të e dirë. Qas, falemderit shumë. U kry. Oja, hongë sa zemrën ja. U kry. Rënjohë Partia Demokratike, Fidan. Okej, okay, u kry. A, kone kem, lëdë kone kem, për dë kone kem. Fidan, me ta bobre një pytje. I thash edhe ljumit. Aden, tash në lëdë ke kem. Veç lehin, mi hek, mi aqit pehin. Për dë ke del. Okej. Okay. Go. Te për dë këja për vendosjone. Qa për vendosti? Dumon, qështë mirë një veshë këtë dy? Po t'i ndash të re dhe këtonë, që këtë zërenë si për media, që ka e një këtë gjoshi? Falë me ta. Zoti Gjoshi? Në nëma, Fidan, për shëndetje. Kemi betim Gjoshi nga PDK, Zoti Gjoshi? O, falem dire të shumë, unë jemi hapur, Fidan. Si shkëtin, jemi delikum për shtetë bashkëmit Amerikës, me bosë qeverin pa vetë vendosin. Falem dire të shumë, Fidan, unë jemi hapur. Ok. Me u dakordu, muna me bisedu, me kënda që e shri dhe ju të arsyshme, mirë po interesat e Partisë Demokratike, edhe të Bedri Homzës, unë nuk i qesë kusht për kërkana, për kuptan. Po pajtojmi si qeveria Kurti është qeveria me domshme për Kosovën. Unë e pajtojnë, a këtë qanë e këmë thonë edhe të te dhe e thëmë pra pësarë që... Zotja Radinaj? Si, ja, për kuptan. Zotja Radinaj? Po, Fidan. Pajtosh, apo? Për në kanë më pajtu. Qeveria me domshme për Kosovën është të vendosja? Po, Fidan, në kështë në këmë thonë edhe këmë rrithë e këshu, këto këmë e shkru dhe në livrin tim tashën që të ta bëtoj. Bravo, Zotë Radinaj, bravo. Profesor. Po, Fidan. Zotë Mustafa. Okej. Për zhjë dhe mas pari, kry ministri, pi përbëzoj ministrat, për të abilistën, për thrasun e Grenelin, ose trompin edhe pi kry muhabetin. Te Grenelin edhe Trumpin mund është me thjerë vesh kërët jenë në gjëmë. Okej, okay, u krymë, domon, okej. Okay, o ne komunikoj, Fida, e a i ka kuptan kush është autoriteti. Ti e do me thonë thjesht një potrezen. A po kuptan? Ti veç e enë lojmin, ti e pas të enë lojmin. Okej, okay. A kanë thonë Amerika? A ma ka besu një detyrë tjilë Amerika? U krymë. Ma ka besu mu, që unë me ta besu ti. U krymë. Zotja Radinaj. Urna, Fidan Majmuni. Ja, më kini qenë pozit kjesë që burë, ju pikë... Jo, vre, majmunë është thune e përdori... Pejtashnis, po. Kini qenë pozit kjesë që mërë burë i dhe vetë. E pësha e faula? Po jo, po tash ju pajtoni kunder Albinit, po tash ju shme bosë qeverin burë. Kom për bojmë kryeministër dhjem? E, mu, Fidan, mu. Veshëm qëtë jo parja. Zotë Gjoshi? Fidan, për mu, të edhe në Bedri Homza është kryeministër, nuk mundet kërkush tjetër me bodi qka tjetër ndryshe. Profesor... Për shkakun që, Fidan, të edhe në tash, se nëjse mës të vazhdoj me qojtë. Profesor? Po, Fidan? Ramush i Polip, kryeministër, këta pëthvojnë për do këja Bedrin. Kom i qu Bedrin, Fidan? Kom i qu Ramush? O, bura, a ma keni dhonë përgjësin tash, o bura, se më shku minutat. Fidan, unë jam i gatë që më sakrifiku, tash të dim kë jam aden. Unë prapë muna më ardhe dhe kryeministër edhe krejtë, po nuk jam interesu, nuk du me iktu në Leoknavë. Kom përbojmë pro kryeministër, që shmi abu tash, a kanë lypë Amerikanë me bësë qeverin pa vetëndosin, hajde për zjedhëm kryeministër dhe përshkojmë rëmë tash. Lëmir, hajde këtë, hajde djali jam. Falë, Fidan, qa deshte? Po ko qitin, kuj për thot Ramush, kuj për thot Bedria, kon... Ato, Fidan, Lëmir, jështë Fidan kryeministër, po më zbaj i gari, Lëmir i Fidan. Falë me rëvesh. Po djem, jo, ma keni dhonë, po unë e të rizna, ma mirë me në bërë. A di me kënë jam që të? Ej! Unë e të rizna, nuk jam për të sene, falë derit shumë, nuk të rizna, i kërkoj falë Grenelit, kërkoj falë Trumpit, unë të rizna. A di me kënë jam që të? Jo, s'ka lidhje, s'më më interesat të rizna. A di, s'ka lidhje, që është ti mu për më të rizna? Po, për cak të një kom përbojnë a kryministr, po? Apo dëmë janë i zonë? O, falë o purë, kom përbojmë, hajde tash. Falë vetë me të. Falë vetë me të. Jo, nuk asë se mi dhonë tani kolegët.
Minon, të juhet hatri. Me fol me grenelun, tani juhet hatri. Fol bur, ap. Djem, lene mi shka, stëriz nga pikë, soj pun e merë vesh me batoni, nani opozitës. Fidan, apo shka na? Du me fol mi, u kry. A Fidan? Liz, rez, lizet, lidhni me Albinin. Lidhni me kryeministrin. Që di që shpenje? Rezia e lutim, lidhni me kryeministrin. Kryeministr? Mirë mbrëma, Fidan i dashur, faleminderit shumë që po me kontakton e nuk po me harën. Jumë kam pak i pitë, prom? Jo, unë e di që nuk kështë qenë i pirë. I pitë kështë, përbesë, më falë, burë i revetë. Po edhe në që se kështë qenë, atër mund të mos kështë qenë. Kështë qenë i pitë, kërkëj folje? Nuk ka kërkim folje pa dialogë, nuk ka dialogë pa kërkim folje. Shkojnë e tek ta, pro, burë, më kini lonë pozitë. E se djemë stashë, më kini vështësu jetë në burë i revetë. Rio, Fidan, re. Tash, më nepsë, po du me konë me opozitën me Trumpin, po du me konë me ty, kryeministër. Po t'kallëzëm konë impidje, bëma Allah, më falë burë. Po shkonë Fidana për rinë. Po ri, me ty. Po ri, bro. Po nëse do në shko, bro. Qa me thonë, tash. Apo këpëtanë. Mirë po Fidan, pa Trumpin nuk ka rëzik e nuk ka rëzik pa Trumpin. Ndërësi, a libe më rami s'kel mendë në burë dhe, t'lebre kushe ka pojrën politikës. Ko, Fidan, në frej flamurat Amerikës me 50% zbritje. Po ashtë të frej dhe këtit votimit. Ta fornizoj dhe këqëze. A, bo më larguna për Amerike me folë për nëjë biznis tjetër, o përdev, se këna banalizu së të Amerike, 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 Amerike. Ku pëtë me i në biznis tjetër? A ki fuqi, a ki material? Po kema fuqi, bre, zotë të në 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 Ku dush? Qaj ki? Svete, njeri soj ki, kalëzëm shka tek për i në biznis babik, du më të rikë bi politike, du më jekë bi televizion. Peqilim një objekt bashk. Urdo? Peqilim një hotel bashk. Nujman. Ofer preozit. Të rrisin, lidhme me shetë se të rasnisin. Hoz? Po ku në hamon pëtën më shkuafin. Lidhme me hozin. Hoz? Kok, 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 kok. Apo më qënë arabi jo babik nëj biznis nëjsen? Që të me ljubë në arabi e? Me shi të hurma me bo nëjsen. A jem Ska me të sen o burë, në biznis nuk pëmlojnë, politika më orëcë të burë. Zërët e nërujt. Ma me me shkuunë. Jëti ke lujt krejt. A di që ke lujt krejt. Jëti për një me ke lujt. Pa di që të shti në burg. A di që mund pa të në shti. Më se provofsha burgin edhe njëherë. Më se provofsha. Rëzja, lëmë i magin batirin. Gimo. O, për shëndetja... Enciklopedia e gjallë gazetareske dhe bisha politike në ardhje. Shpo kalon? Natën e mirë, Gim. Të ligat mi marsh. Nuk e kom problem të mlojnë pare vitë marë me majbakun tim edhe nuk të shakur kush. Djem, nale, nale, pelohemi që kasë. Ti e një gjelaz, ty të pëngon zhvillimi turistik në licenin ujmanit. Të shtë e emisionit. Ty të pëngon që unë do të bashkoj Mitrovicën për pa Shakiren dhe të përketej e gjenazë Fidan. Jem, nale se të shtej misioni, buri dhe jetë. Asë mujtë me krysim, asë mujtë mu pajtu me kurtin, asë mujtë ameramizim. Fidan, pëse shfoshkojme një pikë muzikore? Për shemë, da di kjo... Djem, shkojme marketing, temi mësa pinë. A, i kun ma shmjedon. Djem. Por, sa kini gjallë e dekun, marketing, djem. Fidan, a shkojme këtë pikën tjetër? Marketing, djem. Ani me Kosovës, kjo ma e mirë, pak. Djem, marketing, ju lutë, marketing, nëse kini pak gjithë, qa ka, zofa, li me pozof. Sënë kënej ty. Pozof. Mirë mromo, Fidan, për shëndetje. Dhe është ta më të vetë... Më keni, sot më keni ne, burë, më keni lomë... Se, o dish, Fidan, këtu krajon i vrinit, o din, të për cilim shumë, Fidan. Dhe është ta më të vetë, apë e kalojnë pragin, bre? Se një me di këto rogat me rritje deputet dhe Fidan, bukur do puni kry me to, seriosisht. Se pi kryon hund, Fidan, shka përdo me thonë ti? Po lypish para? Djem, shkoj me marketing. A të thiri kryetorin? Djem, a shkoj me marketing. Fidan, sa më se mujtë me të bo, Facebookin të kësha haku. Djem, shkoj me marketing. Tyre në kishë është tu, Fidan. Marketing, amon. Për një me. Marketing, djem. Fidan, a i hamburgeri, kaloj progin, i shola kaloj më dhe në. Djem, marketing. Marketing, djem. E 1,50€, 2€, Fidan. Marketing, djem. Amon ju kovë marketing. Marketing, djem. Ani, Fidan, se ju me fatë mirë një shtu, përvojme këtësuj progin kështu, përvojme, adin, të dera, përvojme praktikë.